dhe kthehemi pastaj me eksperimentin tjetër. Mirë, me burimin do kemi edhe raset e tjera të lidhemi gjatë këtij edicioni, mënyrë që ta finalizojmë edhe projektet që po i punon me fëmijët, ndërkohë që ne të ndalemi tashmë tek bisedën në studio që e paralajmëruam edhe në fillim. Unë jam së bashku me Shefket Palloshin, i cili ishte pjesë e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, i cili radhët e ushtrisë ju bashkua si një obligim kombëtar ndaj ADHD-ut. Me të përfunduar lufta ishte në TMK gjatë viteve 2000 deri në vitin 2008 dhe gjatë gjithë këtyre viteve ka regjistruar momente të rëndësishme me kamerën e tij që nga dalja në front dhe më pas edhe në periudhat e pas luftës. Kam kënaqësinë t'ju kem këtu në studio. Faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit edhe ju për ftesën. Njerët shfrigjerosin t'ju përshëndes të gjithë juve, stafin e ATV-s edhe juve, për ftesën që më keni bërë. Është shumë kënaqësi. Kemi shumë për të biseduar, e filluam bisedën bilës para se të hynim në transmetim, por do ndalemi në formë kronologjike. Prej momentit që ju vendosit të bëheshit pjesë e ushtrisë qlirimtare të Kosovës. E kujtoni atë moment? Po, qyshe, ka qenë një moment shumë i rëndësishëm, sepse po atë natë erdhe komandant Bardhi me gjithë zëvendës komandantin Erush Kurtin, edhe erdhen për në gjykim çaj me pi, por pastaj vazhduam, edhe domethënë prej atij momenti unë mos nuk kem larguar nga ata, edhe pas një 2-3 dite edhe më kanë emëruar edhe si antar i komandës së brigadës. Ishte diçka që po e mendonit, por thjesht se kishit vendosur ende, apo ishte diçka që ndodhe në atakim? Jo, gjithë shka ndodhe në atakim. Se nuk i kisha paramendu se deri në atë moment kam qenë edhe inkasant i qeverisë atë hershme, për më lidhen taksha për arsim. Po. Çka ndroj në atë takim? Çka të ndroj mendjen? Çka të bëni që me vendosë ka qletë që tashme je gatshëm u bë pjesë e ushtrisë? Po, ishte shumë interesant se me komandantin në kisha punuar edhe para lufte, ishë mbrojtën e përgjeshme popullore në atë kohë, 6 vjetë. Pastaj edhe ai shprej gatishmërinë që t'jem afër tyne, edhe kështu që vendosa pa fare dyshimi hiç. Edhe pas 3 ditëve vetë, si që thatë, jeni lajmëruar që tashmë mund t'jeni pjesë e ushtrisë, apo jo? Kur ishte hera e parë që veshët uniformën? Hera e parë që kam veshur uniformën ka qenë pas një muje, kur ma kanë prëmu edhe armën, edhe jam uniformuar. Keni dalë që nga ju atë ditë në vitë frontit? Jo, në atë momente, kur e ku marë armën edhe kur ku më vishë në formë, kemi qenë ilegal ende. Po pëse që ka qenë një përgjësi shumë e madhe në momentin që keni vesh uniformën. Si e kujtani ju, që shenë ndjenë atë momente? Knaqësi shumë e madhe. Sa të që ka qenë edhe një rëzik shumë i madhe, normalisht që e keni ndërmarë, e keni lënë edhe familjen pas? Shqo, në momentin kërë unë për veti, për flasë për vetë vetën, në momentin që e kom kap armën, ma nuk kam mendu asë për familje, asë për asë kam. Kam mendu vetëm me kry detyrat, ushtarake, edhe me fitu lirin, asë tjetër s'kam. Dhe si ishte periudha e luftës, si pjestari ushtrisë qlirimtare të Kosovës? Kur filluan ndoshta aksionet më të mëdha, ku aktivizuat edhe ju personalisht? Po, aksioni më i madh ka qenë ofenziva e Ivajës me 8 mars. Aja ka qenë edhe ofenziva më e madhe në teritorin komunës Kaçanikut. Kishte frik, apo thjesht e kishte një mision edhe asgjë nuk ju ndalte ndaj atij misioni? Besoj që ata e kemi marrë si mision dhe frik asë pak nuk kemi pas. Ndërkohë një shok që e keni marrë me vete, gjatë gjithë rrugtimit tuaj, gjatë gjithë aksionet që keni marrë pjesë, ka qenë edhe një kamerë të cilin e keni huazuar nga dikush, por që nga i moment keni gjiru gjithë shka gjatë periudhës luftës, për të vazhduar më pas gjatë periudhës pas luftës, por të ndalëm e një fillimisht, ku ishte gjirimi i parë që e marrët? Gjirimi i parë ka qenë zyrtarisht, se kumin qizhu edhe më herët, me prejtë 27 marsit, për në shkurtit,
Po, aja kaset fatkeqësisht më ka humb. Zyrtarisht që kam incizimi, kam pejt 13 marsit e këndej, deri me në qeshor, kur është përmbyllë lufta. Janë gjërime që vazhdimisht i keni publiku edhe në rrjetet tuaja sociale, po, çka përmbajnë ato konkretisht? Po, ato përmbajnë manifestime, betimi, pastaj orë përkujtimore kemi pas ushtrime, shumë ta gjatë asaj periudhe. Ka qenë vështirë që ti mbani dy armë në të njëjtën kohë, sepse edhe kamera është një lloj dëshmie shumë e madhe, që do vlente shumë të mos në periudhën e pas luftës. Armën shumë pak e ku mbajt, sepse nuk, kamera nuk leje, ke? Se dy asë një mbajsha, e kur kisha kamerën, gjithmonë armën e lasha dikon. Po pse vendosë ta merrni kamerën me vete? Po thashë edhe më herë që prej atë ditit, kër e kom marrë kamerën prej Shabidullovit, do të ta falenderoj jashtëzakonisht shumë, sepse kur kam shku me kërkue pa asnjë hezitim ma ka dhonë. Edhe tani vazhdimisht ishte ashtu. Ishte bërë pjesë e jugut tashmë. Kamerën kom pas edhe si pasion e kom pas, si hobi. Se edhe para luftë e kom pas kamerën. Dhe më prej vitit 1986, e kom pas një kamerë që më ka për nglavi, e Shrefi, prej Zvicre. Tore, dire në atë moment, kom pas në qizu, kësi incizime... Eventet e familje, si ke gjeru gjitha, po besoj. Familje, po, familjare. Ndërko, gjatë luftës, ka qenë një periudhë normalisht tepër e vështirë, dhe pa dyshim që nuk kanë qenë momentet më të mira për make-up me kamerë. Nëse do mund t'i ndonim momentet më të vështira, por edhe ato që ndoshta në një farë forme sillin një lajm të mirë apo diçka që të ka bërë të lumtur në atë periudhë, si mund t'i ndajmë? Po, ka pas momente të vështira, ka pas edhe momente të lumtura, por unë do ta kisha veçuar një nga ato më të vështirat, të cilin kam realizuar tri ku forma civile të masakruar. Një pjesë ka qenë babe birë që janë masakrue, janë vra, në Hajru Shluma, Qori edhe Artan Qori. Ndërsa në një vend tjetër, një thëmë në Tela Gjergjak, atë janë shtë masakrue Suleman Guri. Kanë qenë bashkë vendas? I keni njohur personat? Po, Sulemoni e kam njohur, se ka qenë i fshatit Nikaj, nërsa këta dy tjertë nuk i kom njoft. Po, na kemi pas një mision atë dit, se atë dit u varësëshin 5 vajzat dvram nga okupatori, por fatke që shëne zumë ata, edhe e takum një ushtarë të qëkës, edhe në komunikoj se në filan venin janë dy ku forma, edhe muj me shku me bo incizimin direkt në venë. Si e kujton tash atë moment? Pa dushim, është te e të vishtirë, ka shumë emocione, është një fatë të cilin e ka ndarë shumë familje në Kosovë me ta fërmit e tyre, cilet nuk i kanë më. Unë për veti nuk di ma ketë që jam kondë një herë, sepse për të herë të parë, këm po njërës të masakrumë, live, dhe mënë, në vend gjarjes. Besoni menzi që i kam mbajt kamerën. Nuk e di asë. Tash ka ishoj në qizimin, më duke që te për mirë ka dalë. Janë gjirimet e cilat tashmi janë dëguar edhe tek institucionet për kasi pjesht për të pasur si dëshmi? Jo, ato nuk i këm publikue përshka të respekt në taj familjeve. Pa dushim. Se është fështirë ta shikosh familjarën në atë gjendje, që shka qenë. Edhe ato vetëm i ku mbajt kështu sekret. I keni mbajt si gjerime personale. Po, si gjerime personale. Po, a mund temi që ka pasur momentet mira që keni gjeru? Momentet që ta ka njop një farë qëllirimin, ndoshta? Ka pasur edhe ato momentet, sidomos ku ku mbojnë qëzimet për dëshmort, rivarimet, varrimet e dëshmore, sepse aja ka qenë edhe një knasik ta kemë
une atat privilegj që t'i bëjnë ato incizime, po edhe... Aso kohë për bësër ka pasur edhe shumë takime të rëndësishme që janë bëjt me komandantët e brigadave të ndryshme. Ke pasur rastin të gjirosh edhe të tila? Po, kam pasur rastin me bënë edhe një incizim, kur ka qenë shtabi përgjithshëm i ushtrisë qendrale të Kosovës, në territorin tonë, pikërisht në fshatin Biqes. Ati kanë qëndru dy net e tri dit, edhe gjatë rrugës e kom pytë komandantin, a ka mundësi të ta bëjë një gjirim? A i tha, po, tha, s'ka problem, e pyti Ashim Thaqin, Ashim tha, jo, tha, nuk merrem me këtë punë, tha, po, Rambuja, tha. E atë në Rambuja më dha leje, edhe deri kemi rrinjë afër fshatit, e kom bëti në qizimin gjatë rrugës. Edhe gjithë shka tashma është e dokumentuar. E kujtoni përfundimin e luftës? Një moment final? Po, qishë. Ai moment ka qenë shumë preks, edhe preks që na këshin shku dëshmort, po edhe knatësi që definitivisht u shlirum. Kam edhe në qizimet tasaj ditë 12 qëshorit, tonë ditën ku më në qizue në qytetë, pa ndërprejheq, pasaj edhe ka komentet që tash kur i ndëgjoj më duke në shumë dishat palëgjikës, mi pa të janë këmë të kohës që nuk u përmbajshmi. Për qëfar komentet? Êshtë komentet t'juja, normalisht që i keni bërë më njëre i tjetërin, apo jo? Po, gjatë rrugës, këtë kemi ra në qytetë. Kanë qenë emocionet në dopa, dëshime edhe do kuptoj në zdo rast. Ku këne qëndruar në ditën kër është liruar? Me 12 qëshor, ku e një gjendur? Ku keni gjiruar? Kam gjiruar prej momente që jemi tërhek prej vendit ku jemi konë të stanet, nalt, të ujibarit i thujem. Edhe a ditë tonë ditën kemi ratë në qytet, jemi zhjutë dykun ka ora 2 natës, edhe kemi marë rrugën. Një moment bilishit edhe pak është terë. Gjerimet janë shumë... A i më nxjesi i hershëm. I hershëm. Nuk ka ende pa usdri. Ende pa lindjeli. Ende pa edhe... Së di, nuk t'i gjithë ta përshkryfit. Pa dyshim. I shikonin tash më gjerimet her pas here? I rikthejnë i asaj kohë? Po, gati nuk kalon mui pa i shiku 2-3 herë. Gjithë. Ka shumë? Sa dhe gjerime janë gjithsej? Gjerime të luftës, i kam diku ka 20 orë. 20 orë? 20 orë i kam veç gjatë luftës. Pasë e këmë vazhdu, nuk jam ndalë, se thashe dhe maherët i këmë pasë pasion. Si të mësë thashe në lirin e plotë pas luftës, se keni pasë edhe një motiv e dhe më të madhë. Pas luftës të një kam fillu me incizu edhe rivarin, me varin, me dëshmorve, manifestimet ndryshme, për gjithdo manifestime, gati 90% manifestimeve të këtineve pas lufte i kam të nëqizume. Deri në cilin vetë kene gjiruar vazhdimisht kështo? Apo nuk dalin, së da saj dite? Deri tash, edhe tash, edhe manifestime, po që një ku këm fillu edhe me bo gjirimet edhe të veteranve që vdesin, në më kur të varrosën, edhe ato i kam gjitha. Normalisht, janë gjirimet shumë ta. Qka planifikoni që të bëni me gjitha këto orë në gjarjet të cilat i keni të filmuara dhe të dokumentuara? Keni një plan konkret për të armën, pëse jo, për të realizuar një dokumentar që do i përfshinë të gjitha? Falem dhe për pytje, dokumentar kam të realizuar, i kam... Sakt nuk e dive që diku ka 12-13 dokumentar janë të realizuar nga filmimet e mija. Ka material edhe për shumë... Ka materiale endë që s'janë publiku në këto dokumentare? As 30% nuk janë publiku më. As 30%? Do t'i bënit bashk në njërë në tarmën gjitha bashk? Po, kismet. Definitivisht, do t'ishte në planet uaj. Më pas luftës, ju bët pjesë edhe të më kës. Nga vitit 2000 dhe në vitin 2008. Nga vitit 2000 dhe në 2008, dhe në rasformimin e të më kës. Kam qenë edhe... Kam punu shumë në vende, kam qenë fillimisht, kam qenë në Gjilan,
një vjet, pastaj prej Gjilani janë transferuar në shtabin e përgjithshëm të MK-s. Ati kam punuar një vjet e gjysmë në personel. Aty edhe kam marrë gradën kapiten. Pastaj jam transferuar në komandën e trajnimit të doktrinës, ku 5 vite e gjysmë kam qëndruar aty. Kam punuar në departamentin e standardizimit si oficer i për personel. Ndërkohë pas vitit 2008, u aktivizua diku tjetër apo thjesht e përfunduat me kaq atë misionin? Jo, në vitin 2008 jam pensionu, tani jam pensioner të MK-s, dhe tash për momentin mjerëm edhe me sport, e kemi jam antari klubit dvajzave. Për çfarë sporte? Futbol. Futbol. Bazeli 2015. Jam në cilësit sekretarit, edhe aty bëjnë incizime të gjitha ndeshit lojt që kanë zhvillu atë prej fillimit deri tash i kam gjitha i kam të filmume. Tash në futbol, nga një experience kërë ndryshe që keni përjetuar, ndërko që keni edhe titullin e veteranit të luftët, pa dyshim. Një temë e cila viteve të fundit është diskutuar shumë, shpeshherë janë nënvlerësuar gjithë ju edhe shokët ju që keni qenë në vijën e frontit në atë kohë, si ndjeni vetën, 24 vite gati pas përfundimit luftës? Shqo, kjo tema shumë e gjërë, nuk du të hinë këtë temë, por vetëm një duhet të thëmë që jam tepër krenar që jam pjese e ushtrisë lëmëtarët Kosovës. Edhe pa dëshime më bani me shumë krenari edhe titullin e veteranit. Mirë, unë ju falenderoj shumë që ishit sot me ne, ishte shumë kënaqësi që ty keshëm këtu në studio dhe ndalin gjitha këto histori bashkë me ne. A ka mundësi një përshëndetje? Pa tjetër, pa tjetër. Dua ta përshëndes fillimisht zëvendëskomandantin e ushtrisë qendrore të Kosovës, brigadës 160, zotin Ajrës Kurtaj, i cili edhe ai jashtëzakonisht shumë ka dhënë shtytje për mi bo këta gjona, se gjithë një më ka morë pas vjeti edhe më ka shty me bo këto filmime. Kështu që e përshëndes shumë e përshëndes, gjithashtu e përshëndes edhe për kamerën, Shabidullojn, bashkë fshatarin. Pashohen edhe njëherë mirë kamerën. Është një kamerë Sony, apo jo? Po. Edhe është edhe emri, Shabi? Shabidullovi. Shabidullovi, i cili ta ka huazu edhe kamerën atë ku. Përsa ku e keni mbajt kamerën, apo e mbani së dhe asaj dite? Prej atë herit, deri tash. Deri tash. Bili tash e kam dërgu të zërën së komandante, Jari Shkurta, që e ka një farë ekspoze për luftën. E kam dërgu edhe rrejnë ati, djerin në tarmën, kur të hapën dë një ekspozitë. Shumë e bukur, definitivisht. Ju falenderoj edhe njëherë, të shumë gratë. Ju falenderoj edhe juve, edhe njëherë, më në fund, ju përshëndetje.